Assalamu alaikum. Allahu me mirësin e ti i jep se cilit mundësi të përfitoj nga shpërblimet e ti atë panumër ta të kësaj edhe të botës tjetër. Ato mundësi nga njerë manifestohen në urdhrat cilat ne duhet t'i respektojmë, nga njerë manifestohen në kujdes për cilin në tërheq vrejtjen Allahu i madhruar që t'i shmangim disa veprimet cilat edhe janë të damshme për neve, po njëkosisht edhe e ngacmojnë zemrimin e Allahut, dhe në përgjithësi, Allahu na udhëzon që ne të ndjekim rrugën e bamirësisë. Ndërsa bamirësia nuk është diçka e komplikuar, është thjesht t'i bëjmë gjërat mirë, ashtu si duhet, njëkohësisht duke bërë gjërat cilave do t'u shohim hajrin vetë, ose do t'u shohë hajrin dikush tjetër për rreth neve. Dhe kjo në një logjik të thjesht njerëzore, e që nuk do kurfar komplikimi, quhet bamirësi, ndërsa kryesi i kësaj vepre quhet bamirës. Allahu i madhruar për këtë kategori njerëzish ka fol shumë në Kur'an dhe ka treguar se këta njerëz Allahu i do shumë. Mirë po, një përgëzim që është shumë interesant në Kur'an është i formuluar kështo: inna rahmet Allahi qaribun min el muhsinin. Allahu thotë vërtet, mëshira e Allahut është afër bamirësve. Ata cilët janë bamirës, mëshirën e Allahut të madhruar e kanë afër. Kur këte e kuptojmë ashtu si duhet, dhe këte i ja bashkangjesim gjitha asaj që Allahu na ka treguar për vetën, e ne që falimi 5 herë në ditë, e pakta 30 herë në ditë e lexojmë surën Fatiha në secilin rekat të namazit, dhe themi për Allahun Ar-Rahmanir Rahim. Allahu është i gjithë mëshirëshëm dhe është mëshirues i madhë. Kjo mëshirë Allahut fuqiplot, a thua si duhet të kuptohet dhe si duhet të përjetohet. Kjo është mëshirë e pakufishme, madje as imaginata jon nuk ka mundësi ta parafroj atë. Me gjithë atë, duhet ta kuptojmë se madhërin e Allahut fuqiplot e njohim jo vetëm në përmjet të mëshirës e ti, por edhe në përmjet të seriozitetit që në bënd të kuptojmë sa është Zoti i gjithësisë, i cili në ka në dorë të gjithëve, ka të drejtën absolute të kërkoj prej neve të veprojmë, të kërkoj prej neve të shmangim gjërat caktuara, madje e ka gjithashtu edhe sovranitetin e pacënueshëm që të bojmë me ne çfarë të dojë. Allahu i madhruar në ka të reguar në Kur'an se nëse njëriu devion dhe e humbë rrugën, a i qofti lartësuar emri i ti, edhe mund të zemrohet, edhe mund të hidhrohet. A i është krijuesi edhe i gjehenemit me cilin ndëshkon. Mirë po, në të gjitha këto raste, edhe kur Allahu flet edhe kështu për vetën e ti, gjithë një në të regon se me gjithate mëshira e ti është shumë më e madhe se sa zemrimi i ti. Allahu i madhruar flet në Kur'an edhe thot: wa rahmeti wasi'at kulle shej, mëshira ime ka përfshi çdo gjë, që do të thot se nuk lë gjë pa përfshi mëshira e Allahut fuqiplot. Ndërsa në një transmitim nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam qëndron se atje tek arshi i Allahut fuqiplot qëndron e shkruar: rahmeti sabaqat ghadabi, mëshira ime e te i kalon në çdo aspekt zemrimin tim. Na boft Allahu i madhruar që të përfitojmë prore prej mëshirës së tij.